Videot më të mira për jetën dhe shëndetin i gjeni në kanalin ton në YouTube. Bëni subscribe për të mos humbu videot më të reja. Barishte dhe erëzat të shishme me përfitime të fuqishme shëndetësore. Barishte dhe erëzat janë vlerësuar me shekuj për vetitë e tyre shëruese dhe shijen. Hulumtimet moderne kanë gjetur prova të përfitimeve të shumta shëndetësore. Kanela është një erëz shumë e pëlqyer që do ta shihni në shumë receta dhe ëmbëlsira. Kjo erëz është një central elektrik i antioksidantëve. Ndihmon për të luftuar inflamacionin dhe është vërtetuar se redukton nivelet e kolesterolit dhe trigliceridëve në gjakun tuaj. Por tipari i vërtet i veçantë i kanelës është aftësia e saj për të rregulluar sheqerin në gjak. Mund të zvogëlloj sheqerin e gjak përmes disa rrugëve, të tilla si nga dalësimi i shpejtësisë së përpunimit të karbohidrateve në zorë dhe rritja e efektivitetit të insulinës. Hulumtimet tregojnë se për njerëzit me diabet, kanela mund të ulë nivelin e sheqerit në gjak të agjërimit me 10-29%. Një dozë e dobishme zakonisht bie midis 0.5-2 lugë çaji, ose 1-6 gram në ditë. Sherebel, a ju vlerësua shumë për përfitimet e ti medicinale gjatë mes jetës dhe madje u përdorë si një mas paraprake kundër murtajës. Hulumtimet bashkohore sugjerojnë se sherebela mund të përmirësoj funksionet njohëse dhe kujtesën, veçanërisht në ata që preken nga sëmundjet e Alzheimerit. Sëmundja e Alzheimerit shpesh qon në një ulje të acetilkolinës, një neurotransmetues në tru. Sherebela vepron për të ngadalësuar ndarjen e këtij kimikati. Hulumtimet shtesë kanë konfirmuar se sherebela gjithashtu mund të rrisë aftësinë e kujtesës tek individët e shëndetshëm, pavarësisht nga mosha. Mente ka qenë një element kryesor në mjekësinë tradicionale dhe aromaterapinë për një kohë të gjatë. Ashtu si shumë barishte, vaji i tij është komponenti kryesor që sjell përfitimet e tij shëndetësore. Studime të shumta tregojnë se vaji i mentes mund të jetë efektiv për menaxhimin e dhimbjes në rastet e sindromës së zorrës së irrituar ose IBS. Duket se funksionon duke relaksuar muskujt e lëmuar në zorrën e trashë, duke lehtësuar shqetësimin e ndjerë gjatë aktivitetit të zorrëve. Kjo gjithashtu ndihmon në minimizimin e fryrjes së barkut, një çështje e shpeshtë e tretjes. Disa kërkime sugjerojnë gjithashtu se vetit aromatike të mentes mund të jenë të dobishme në reduktimin e të përzierave. Shafrani i Indis është ai që i jep nuancës karakteristike të verdhë. Është i mbushur me komponime që kanë cilësi medicinale. Më e rëndësishmja është kurkumina. Kurkumina dallohet si një antioksidant i jashtëzakonisht efektiv, duke luftuar dëmtimin oksidativ dhe duke përforcuar mbrojtjen antioksidues të trupit tuaj. Kjo është thelbësore sepse stresi oksidativ shpesh përmendet si një faktor kryesor në plakjen dhe sëmundje të shumta. Përveç kësaj, kurkumina ka vetim breslënca anti-inflamatore, madje duke u krahasuar në mënyra të favorshme me disa ilaçe farmaceutike anti-inflamatore. Duke pasur parasysh se inflamacioni i shkallës së ulët dhe i vazhdueshëm është një fill i zakonshëm në shumë sëmundje kronike të përhapura në shoqëritë perëndimore, nuk është çudi që kurkumina lidhet me një sër përfitime shëndetësore. Hulumtimet tregojnë se mund të përmirësoj funksionet njohëse, të luftoj Alzheimerin, të ulë rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe kancerit, madje edhe të lehtësoj simptomat e artritit, ndë përfitimet e tjera. Borziloku i shenjtë. Borziloku i shenjtë nuk duhet të përzihet me borzilokun e zakonshëm ose borzilokun tajlandez. Ajo mban një status të shenjtë në Indi. Hulumtimet tregojnë se borziloku i shenjtë mund të largojë një sër bakteresh, majash dhe myku.
Një studim më i vogël sugjeroi gjithashtu se mund të përmirësoj sistemin imunitar duke rritur praninë e qelizave të veçanta imune në qarkullimin tuaj të gjakut. Për më tepër, baziloku i shenjtë është i lidhur me nivelet më të ulta të sheqerit në gjak, si para dhe pas vakteve, dhe gjithashtu mund të jetë efektiv për menaxhimin e ankthit dhe depresionit të lidhur me ankthin. Megjithatë, vlen të përmendet se këto studime kanë qenë të kufizuara në madhësi, kështu që nevojitet hetim i mëtejshëm për të përforcuar këto pretendime. Piperi i kuq. Piperi i kuq është një lloj speci djegës që përdoret për të përgatitur pjata pikante. Përbërësi aktiv në të quhet kapsaicina, e cila është treguar se redukton oreksin dhe rrit djegjen e yndyrës në shumë studime. Për këtë arsye, është një përbërës i zakonshëm në shumë suplemente komerciale për humbje peshe. Megjithatë, nuk kishte asnjë efekt te njerëzit që ishin mësuar të hanin ushqim pikant, gjë që tregon se mund të rritet një tolerancë ndaj efekteve. Disa studime të kafshëve kanë gjetur gjithashtu kapsaicinën për të luftuar disa forma të kancerit, duke përfshirë kancerin e mushkrive, mëlçisë dhe prostatës. Natyrisht, këto efekte të vërejtura kundër kancerit janë larg të qenit të provuara te njerëzit. Kështu që merreni të gjitha këto me një kokor të madhe kripe. Gjengjëfili. Gjengjëfili është një erës popullore që përdoret në disa forma të mjekësisë alternative. Studimet kanë treguar vazhdimisht se 1 gram ose më shumë gjengjëfil mund të trajtoj me sukses të përzierat. Kjo përfshin të përzierat e shkaktuara nga të vjellat në mëngjes, kimioterapia dhe sëmundjet e detit. Gjengjëfili gjithashtu duket se ka veti të forta anti-inflamatore dhe mund të ndihmojë në menaxhimin e dhimbjes. Studimet të tjera zbuluan se një përzierje e gjengjëfilit, kanellës, mastikës dhe vajit të susamit ulë dhimbjen dhe ngurtësinë e përjetuar nga pacientët me osteoartrit. Ai kishte një efektivitet të ngjashëm si trajtimi me aspirin ose ibuprofen. Rozmarina. Përbërësi aktiv në rozmarin quhet acid rozmarinik. Kjo substancë është treguar se shtyp përgjigjet alergjike dhe kongestionin e hundës. Në një studim me 29 individ, doza 50 dhe 200 mg të acidit rozmarinik u tregua se shtypnin simptomat e alergjisë. Numri i qelizave imune në mukozat e hundës gjithashtu u ul, me një ulje të mbingarkesës. Hudhra. Gjatë gjithë historisë së lashtë, përdorimi kryesor i hudhrës ishte për vetitë e saj medicinale. Tani e dim se shumica e këtyre efekteve shëndetësore janë për shkak të një përbërësi të quajtur alicin, i cili është gjithashtu përgjegjës për aromën e veçantë të hudhrës. Suplementet e hudhrës janë të njohura për luftimin e sëmundjeve, përfshirë ftojën e zakonshme. Nëse shpesh ftoheni, shtimi i më shumë hudhrave në dietën tuaj mund të jetë tepër i dobishëm. Ekziston gjithashtu prova bindëse për efektet e dobishme në shëndetin e zemrës. Për ata me kolesterol të lartë, plotësimi i hudhrës ul kolesterolin total dhe LDL-n me rreth 10-15%. Studimet njerëzore kanë gjetur gjithashtu se suplementet e hudhrës shkaktojnë ulje të ndjeshme të presionit të gjakut tek njerëzit me presion të lartë të gjakut.